Rreshtet e dhëndura që vazhdojnë të bien për disa ditësh në gjithë zonën veriore të Shqipërisë, duke se kanë lënë fund shqetësimeve mbi mungesën e rezervave hidrike në ujmblesit e 4 hidrocentraleve të Kaskadës së Lumit Drin, hidrocentrale këto që sigurojnë pjesën më të madhe të prodhimit të energjisë elektrike në Shqipëri. Për të parë nga afër situatën, ministri i Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri inspektoi sot nga afër situatën në hidrocentralin e Komani dhe ato të Vautëdes, ku u shpreh për përmirësimin e rezervave hidroenergjetike, gjë që sipas tij garanton furnizimin e vazhdueshëm me energji elektrike. Çka është më e rëndësishme, situata hidrologjike po përmirësohet, rezerva energjetike është rritur pas një periudhe të thatë të dhjetorit dhe të janarit, unë them se situata po përmirësohet, gjë që garanton dhe furnizimin e vazhdueshëm me energji elektrike të publikut dhe kjo është gjë shumë e mire. Nga ana tjetër, duhet të theksoj edhe me strukturat e kesh në terren këtu me hidrocentralet e Vaudejës, Komanit, edhe për menaxhimin më të mirë financiar dhe transparent të korporatës. Korporata faktikisht është në një gjendje të vështirë financiare për shkak të situatës me shpërndarjen, duke akumuluar borxhe të mëdha, qindra milion dollar, dhe është e pafalshme që korporata në këto situata të menaxhohet keq, siç ka ndodhur më parë, duke pasur dhe raste skandaloze abuzimi që janë bërë publike në mediat. Ministri Gjiknuri tha se korporata elektroenergjetike është një aset i çmuar që kërkon një menaxhim shumë të mirë financiar. I pyetur nëse priten apo jo shkarkime të detyruara nga hidrocentralet e Kaskadës së Lumit Drin, ministri Gjiknuri u shpreh se gjithçka do të kryhet në bazë të rregullorave, ndërkohë që bëri të ditur se në kushtet e përmirësimit të situatës hidroenergjetike nuk do të përdoret paketa financiare e përgatitur nga qeveria për blerjen e energjisë. Kjo varet, nuk mund parashikoj dot se si do të jetë moti, nëse të vërtet do të ketë të prurje e ujit të tilla të papërballueshme, kuptohet në bazë të rregullorëve, gjë që janë parashikuar që kur janë ndërtuar këto vepra energjetike dhe në koordinim plot me të gjithë strukturat e emergjencës do të merren masat dhe të ndalmojnë njerëzit në kohë. Çka është më e rëndësishme për ne që është lajmi i mirë është që po bie shi. Gjë më e mirë për këtë vend që koha e lagës të shkthyer, sepse ne qeveria shqiptare përgatiti ne një paketë financiare për blerje energji, por kjo çështje me ndryshimet e reja atmosferike ne po shikojmë kujdes mënyrë që i administrojmë siç duhet ato para, por lajmi më i mirë dhe ky është lajmi që duhet të na gëzojë që kemi shi edhe në ditët që po presim, pritet janë kohë me reshje, gjë që është lajmi i mirë nga pikpamja e rezervës energjetike që krijohet. Hidrocentralet e Kaskadës së Lumit Drin prolojnë rreth 90% të energjisë elektrike në Shqipëri. Aktualisht niveli i ujit në ujmblesin e hidrocentralit të Firzës, që është edhe më i madhi dhe furnizuesi me ujë i dy hidrocentraleve të tjera, është në nivelin e 274 metrave, një kuot kjo që po vjen e rritet me shpejtësi, por ende 22 metër poshtë nga kuota maksimale e liçenit. Por zërin e Amerikës nga Vaudejës, Pëllumsulo.